Gjatë sezonit turistik të këtij viti, Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj ka llogaritur 11.000 të punësuar, ndërsa numri i turistëve në 8 muaj arriti shifrën 4 milion sipas tij. Në mbledhjen e Këshillit të Investimeve, Ahmetaj tha se sfidë për sektorin vijon të mbetet formalizimi, pavarësisht se vlera e gjobave të vona gjatë sezonit të verës arriti në 1.2 milion dollar. Sezoni turistik i 2018-s ka qenë vit rekord i vizitorëve të huaj, por në të njëjtën kohë dhe në aspektin e formalizimit, mbi 9.900 kontrole dhe verifikime në teren, janë konstatuar mbi 3.500 shkelje, janë zbuluar penalitete mbi 130 milion lek. Nuk ka qenë fokusi, nuk është fokusi te penalitetet, por fokusi është tek edukimi i atipaguesve dhe sigurisht tek formalizimi i mëtejshëm. Ahmetaj njoftoi se deklarimit dhe pagesës së taksave nuk do t'i shpëtojnë as shtëpitë që presin turist. Administrata tatimore tha se ai ka nisur të mbledhë të dhënat që tani. Në të njëjtën kohë, ne kemi bërë një hap më tej dhe sa i takon strukturave akomoduese për formalizim, për turizmin. Un kam filluar negociatën me platformat digitale të Booking.com apo Airbnb për të filluar për të marrë informacion zyrtar nga këto platforma për të gjitha ato struktura që jepen me qira në territorin e Shqipërisë, por që për arsye se janë shtëpi banimi, janë larg syrit, skanerit dhe radarit të Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve apo të institucioneve të fiskut. Një nga problemet në sektorin e turizmit që evidentoi një sondazh i Këshillit të Investimeve është arsimi dhe edukimi i personave që shërbejnë në fushën e turizmit.